Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Tërhiqen nga tregu vezët Kinder Surprise. Përmbajnë salmonelë, kompania jep alarmin. SBA, tërhiqen nga tregu vezët Kinder Surprise. Vendimi u ndërmor pasi u shtuar frika se mund të përmbajnë. Pasi u shtuar frika se mund të përmbajnë salmonelë. Mirror.co.uk raporton se janë tërhequr nga tregu tre branda të çokoladave Ferrero, si mas paraprake dhe janë këshilluar njerëzit që të mos i hanë ato, pasi përmbajnë salmonelë. Produktet e tjera të kompanisë Ferrero nuk janë të prekura. Simptomat e shkaktuar nga salmonela zakonisht përfshin ethe, diare dhe dhimbje barku, mirë po ka dhe disa simptoma që mund të jenë të rënda dhe e çojnë në shtrimin në spital. Tërheqja vjen pasi hetimet e udhëhequra nga Agjencia Sigurisë Shëndetësore e Mbretërisë së Bashkuar, Shëndeti Publik i Skocisë, Shëndeti Publik i Walesit dhe Agjencia Shëndetit Publik në Irlandën e Veriut, të cilat gjetën një lidhje të mundshme midis salmonelës dhe çokoladës Kinder Surprise. FCA tha se vezët janë prodhuar të gjitha në të njëjtën fabrikë në Belgjik. Tina Potter, një drejtuese FCA, tha: "Ne mirëpresim qasjen paraprake të ndërmarrë nga Ferrero dhe po këshillojmë konsumatorët që të mos hanë asnjë nga produktet e listuara në alarmin e FCA. Është vërtet e rëndësishme që konsumatorët të ndjekin këtë këshill për të shmangur rrezikun e sëmundjes nga elmimi i salmonelës. Ne e dimë se këto produkte të veçanta janë të njohura për fëmijët e vegjël, veçanërisht në këtë kohë. Kështu që ne do t'i nxisim prindërit dhe kujdestarët e fëmijëve të kontrollojnë nëse ndonjë produkt tashmë në shtëpitë e tyre është prekur nga kjo tërheqje." Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.